vëllezër Xhaber ibn Abdullah, na tregon por në betejën e Hendekit. Para mendoni se çdo sa në çdo ngjarje çka ka ndodhur me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, është në to për me na çajt zemrat dhe për me medituar që ti përmushmi ato me iman dhe me dashuri të thellë për në veprimet e gjithë obligimeve të cilët ne i ka obliguar ky pejgamber sallallahu alajhi wasallam dhe për ndalimet të cilët ne i ka ndaluar ky pejgamber, ky i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Vëllezër, thot Xhaber ibn Abdullah, në betejën e Hendekit, thot, ishmi duke gropuar 3 ditë rreshtazi dhe pa hungër askush asnjë send. Mbark pashti asnjë send. Dhe tha, gatitëm duke gropuar, duke qel Hendekun, tha, me një gur, me një korp të madhe, që nuk mujshmi, tha, me e qel Xhaber ibn Abdullah radiallahu ta'ala anhu, dhe tha, me një herë shkum të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tham pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, kështu na ka ndodhur neve në çështë që ne nuk sunë krijim. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, tash jam duke ardhur. Kur shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i mshoi asaj 3 herë dhe u bë grimca, mirëpo Xhaber ibn Abdullah radiallahu ta'ala anhu tha, diçka më interesant, domethënë ajo e cila është në këtë ngjarje, tha, e pash fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të lodhur dhe i kishte lidhur dogur në bark. Nga uria dhe për dhimbjen ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e harroi urinë që gjithsa në 3 ditë duke gropuar askush prej nesh nuk pa çiu ushqim hiç. Askush. Mirpo dhimbja e atij që e dashton shumë e dashuria e tepër ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e harroi dhimbjen e këtyr. E harroi dhimbjen tim. Shkova te shtëpia shpejt dhe i tham gruas time, i tham, a ka diçka se e pash pejgamberin sallallahu alejhi wasallam shumë të lodhur nga uria? A ka diçka që të i pregadismi pejgamberit Allahut që ai berem të han diçka? Tha, u burr, nuk kemi diçka, vetëm se kemi diçka nga shairi, nga ajo të lartë e elbit, që është domethënë brumi i elbit, mielli i elbit, dhe një edh të vogël që a kemi vetëm që të në shpi. Tha, bismillah, e prej e thejra edhin dhe e mori atone që ish ke mili pra nga elbi që të maron dhe pastaj pasi që u bë tha gati shkova të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam nga dal që të i tham, ja Rasulallah, ti dhe një shok ose dy merri me vete, hajde te unë të hom pak ushqim, që kam ka godit që jo, për pak të hom që të ushqimin, ama ti dhe një ose dy shok, mos tirë ma shumë dikan mshejhë që mos ta marrin vesh tjerët, vetëm pejgamberin e Allahun që ta ushqit. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, u qu dhe thiri ja ehle Khandaq, i thiri të gjithë, ata të cilët ishin prezencën e Hendek. Tha, e ani se te Xhabiri na ka thirë në dardhë për me hongë. Ka pregaditur për me hongë të ajë. Unë e mejtë, tha Xhabiri, unë e dishëm si nuk mjaftonë për pejgamberin e Allahut me hongë, ata me shkutu, tha kjo bithir kejtë ushtëri, me një mijë sa kanë qenë. Ushtarë të cilët kanë qenë shokë të pejgamberin sallallahu alejhi wasallam që vuanin në këtë betej. Tha, pastaj kur shkova shpejt të gruja dhe i thash, bashortës time, ej, po vjen pejgamberi Allahut, po e ka thirë krejt ushtri. Tha gruja më tha, o, sa ke bo, përsa, nuk i tregove pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, tha kështu dhe kështu ngjarja. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, sikur që e dini dhe kënë dëgjuar, mori pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe i tha Xhabirit, mos e prek derisa të vi unë, i thiri të gjithë ensarët dhe muhaxhirët që të shkojnë të shtëpia e Xhabirit radhiyallahu ta'ala anhu dhe tha mos të shtyhen po të hin ngadal ngadal, që të hajnë ushqim në darkun që e pat pregatit. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, mori nga brumi që ishte i pregatitur për në atë natë, tha, pështyni dhe e përzitëm, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i vet ai e mori që ta ndan ushqim. Dhe tha Xhabiri radhiyallahu ta'ala anhu, hongëm krejt ushtria të cilët ishin. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, jepju njerëzve dhe jepju tjerëve se janë të uritur të hanë. Tha, dhe i kam qudhe një kumshijës tim, i kam qudhe një fqin që i kisha më afër dhe ajnë të hanë, tha, dhe prapë mbet ushqimi ashtu si kur që ka qenë. Qa është kjo vlezër? Qa është kjo dashuri e madhe në këtë regim për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam?